Ne jemi krenar për ligjin për dekriminalizimin. Ne nuk harrojmë se megjithëse nuk i kishim numrat në parlament, detyruam majorancën në vitin 2014 dhe më vonë vitin 2015 të pranonte plagën e rëndë të kriminalizimit të politikës përmes futjes personave me rekorde të tmerrshme kriminale. Si deputet, si kryetar bashkish dhe drejtues të lartë politik të Partisë Socialiste në strukturat partijake dhe shtetërore të kësaj partie. Kriminalizimi politikës është krye kput, një vepër e mirë menduar e kreut të kësaj partie. Ajo është kthyer tashmë një problem jo thjesht për Partinë Socialiste dhe vendin, por edhe për ekonominë, e cila po vuan pasojat e rënda të kriminalizimit të sektorëve të veçantë saj, që shoqërohen me papunësi, me probleme të rënda sociale dhe pastaj me shkallën më të lartë kapjes shtetit, që janë ligjet speciale që miratohen për oligarkët dhe për krimin organizuar, pra me fjalë tjera vënien e shtetit në funksion të një pakice absolute, dhe gjitha kjo bie mbi kurrizin e shumicës dërmuese shqiptarëve pa dallime politike. Betejaja jonë për dekriminalizimin do të vazhdojë me të gjithë fuqinë. Do i pyetje, nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës... Nuk kam për të komentuar asnjë çështje që del jashtë raportit dhe do të mbetem i hapur për çdo koment tjetër në çdo takim tjetër, sepse besoj me të drejtë, mendoj unë, por ky është mendimi im, që çdo deflektim nga raporti, çdo shmangje e vëmendjes publike nga raporti nuk i shërben interesit publik.